sot është në ligj. Policia shtetit është e pavarë. Faktikisht, unë thëmë që policia shtetit është politike. Emrimit i banë ministri. Dhe fakti tregon që gjithë drejtusat sot në policinë e shtetit janë të belenët. Veriort, më thënë, asë janë i se ekziston në policinë shtetit. Gjithë janë për të belenët. Atëherë, këto propozime që i banaj dhe emrime janë të gjitha politike. Pra, kompetencat në kjo sektu, në kjo se vjen punat, ministri i rënit është post politik. Kompetencat i ka drejtori përgjithshëm. Atëherë drejtori përgjithshëm për mua nuk ka kompetenca. Edhe për një kapter duhet marrin lejnë të ministri. Jemi përsëri kolegëve. Si që a banë kodë beris me Tropojan, është banë tesh me të Belenas.